E kanë thonë, s'ta besoj kërkush pa konë këpucë tua. E lum për ty e mjerë për mu. Pse mre vlla, ça ka ndodh, a ka lu nej sen a? Jo, jo, s'ka lu sen. Për një copë tokë më prish jeta. Vëlla nonë edhe mu m'paska marrë malli me m'vet për libra e për mësime. Shyqyr që shkoi qajo Vlora në Prishtinë. Jo që keme. Mos i thuj Vlora, nanë e kije. Nuk nihet mirë me bo mi thonë Vlora. E, mirë shumë bre vëlla, masi s'paska kurgjë hiç, sot do m'vijë ai djali i vogël. Mi këqyr atë tokën aty, që e kena pas llaf. E nashta mjellëm diçka, besoj që e bojmë edhe naj vilë këtu. Cilën tokë? Qysh cilën tokë, mër vëlla? Çika jeme, me të vet diçka? Po, fol. Qyre çika jeme, di që ti je e re, e ki qef nashta me shku me nanën tane. Prishtinë. Ama a vjen shpesh me m'vizitu ti mua? E di oj nonë, une çka do që bëj n'jetë, une veç për juve kom me bo. Oh, e di, nana. 23, thyje për 30, plus 50, thyje për 30. Që, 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 shkollovanat. Po shkojna në shkollë e kishe po mësojna. Ça jeni tu bo këtu? Unë? Ça u bo? Si me po fantazmë. Hajde, po him brenda. Jo bre vëlla, po rrim qitu. Pi pres djalin. Diçka. Po him brenda po pushojnë pak. Edhe po i kallxoj zyrës. Ani mre vëlla, ani. Shko kallxoj komandantit se nuk bëhet pa i kallxu komandantit. He çka ardhë ky tash? Çka po rrin atje ky bajati? Po vjen vlla jem, vjen e shkon kur dun, vlla kam. Vlla, a? Ai që të ka rreh. O babë, qëtu jo? Hajde, djale. A mujta, o lulle? O lore, që ka dole, ti? Po, po mirë. Salone? Që? Ku janë ata? Po, kush e mirë? Kush janë ata? Të tjerë ku janë? Kur e din çfarë është Sadiku, nuk po muj ju duroj mo kështu. Unë e di çka jam tu bo. Çka din ti? Ti din me pi edhe me shkatru familjen. Qe, qaja. Lej qitu se kërkush nuk i prek. E na po shkujmë te ajo ara e madhe atje, që e kena pas llaf me maru villa. Pse, a ka jep Mixha Bajrami tokën, o? Hajt bre ti mos ta nin, e kum kry unë këtë punë, mos u merr me këtë punë. Unë po du me kon me nonën tem, qysh jena kon ma herët. Ajo krejt jetën ma ka prish. Ani mos u mërzit se ti m'ki mu. Po, ama tash Vlora neve na ka largu. Se ti e ke bo këtë punë për mu dok mirë para tjerve, e jo për neve.